Sezoni gripal konsiderohet i kaluar nga ekspertët e shëndetit publik. Tashmë numri infeksioneve me grip apo viruseve të tjera respiratore është i ulët, por kur gjithçka është qetësuar, Instituti i Shëndetit Publik bën me dije se ky ka qenë një vit i pazakont dhe i vështirë për popullatën. Ka qenë një vit i pazakont, ka qenë një vit me vërtet i vështirë për shkak të morisë së viruseve që kanë qarkulluar. Kanë qarkulluar viruset gripit, viruset covidit, virus të RSV-s, metapneumoviruse, adenoviruse, por ajo që kemi vënë re si vjet është që RSV-n e gjejmë edhe kryesisht në moshat e rritura, mbi 60 vjeç. Paralel me viruset gripale në qarkullim ka qenë dhe është edhe COVID-19. Në këtë moment nuk kemi një shtam i cili na japi vdekshmëri të lartë. Ne kemi COVID i cili qarkullon. Format janë të lehta, ka dhe shtrime në spital nga COVID-i. Ndryshe nga sezonet e shkuara, këtë viti SHP ka mundur të siguroj diagnostikim të detajuar për 27 infeksione respiratore. Për fat të mirë, SHP-ja sot që flasim, kryen të gjitha ekzaminimet në lidhje me diagnozën molekulare të kollës së mirë, të infeksioneve bakteriale dhe të 27 infeksioneve virale respiratore. Këtë vit sezoni i gripit u zgjat në kohë pothuajse deri në mesin e pranverës, ku kishte numër të lartë të prekurish, por ekspertët thonë se raste sporadike me grip mund të hasen edhe gjatë stinës së verës.